Presidenti Turk Recep Tayyip Erdoğan u takua sot me presidentin Rus Vladimir Putin në Astana, kryeqytetin e Kazakistanit, ku mori pjesë në samitin e 24 të krerëve të shteteve të Organizatës së Bashkëpunimit të Shanghajit. Presidenti Turk ftoi homologun Rus për një vizitë në Turqi, përveç kësaj marrëdhënie të ngrohtë mes Rusisë dhe Turqisë, mezi pres t'ju mirëpres në vendin tim sa më shpejt që tjetë e mundur, tha Erdoğan. Nga ana e tij, Putin u shpres se do të vizitonte patjetër shtetin turk. Mëtej, Erdoğan njoftoi bashkëpunimin bërthamor me Rusin. Ne do të hedhim hapa serioze për termocentralet bërthamore. Besojmë se mund të bëjmë hapa serioz në këtë drejtim. Ministri ynë i Energjisë dhe Burimeve Natyrore vazhdon diskutimet me homologun e tij. Ndërkohë, marrëdhëniet mes Botës dhe Gazprom vazhdojnë në një atmosferë të sinqertë, shtoi më tej Erdoğan.